Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në A2 Business Week. Unë jam Aurora Sulçe. Qëndrimi fort i Bankës Botërore mbi gjendjen e ekonomisë shqiptare, kur rishikoi në ulje rritjen e saj për këtë vit, ka ngritur pikëpyetje mbi të ardhmen. Nuk janë vetëm faktorët sporadikë si energjia elektrike, ata që po na penalizojnë, por risqet po shtohen nga kriza politike, por edhe nga reformat e ngadalta dhe të munguara të qeverisë. A ka pasur në fokus qeveria pikërisht politikat ekonomike? Është ky sondazhi që ne kemi hapur prej pak kohësh në faqen tonë zyrtare në internet a2cnn.com. Pas kritikave të Bankës Botërore, a janë politikat ekonomike në fokus të qeverisë? Votoni të dashur miq, komentoni dhe në fund të emisionit ne do të diskutojmë rezultatet e sondazhit edhe me të ftuarit tanë. Ndërkaq, 4 janë çështjet cilat ne do t'i diskutojmë sot në A2 Business Week për temën që kemi përzgjedhur dhe që unë sapo ua parashtrova. Faktorët që po rrëzojnë ekonominë. Gjendja e ekonomisë reale, e thënë ndryshe, asaj që përballemi çdo ditë dhe që e ndijmë në xhepat tanë. Reformat e qeverisë dhe masat që duhen marrë për të frenuar një ngadalësim të mëtejshëm të ritmeve të rritjes. Përpara se t'ju prezantoj të ftuarit, ju ftoj të ndihemi material dhe rikthehemi në studio. Banka Botërore bën një parashikim të zymt për ekonominë shqiptare. Gjatë prezantimit të raportit mbi ecurinë ekonomike në vendet e rajonit, institucioni financiar ndërkombëtar ka rishikuar me kurrje të fortë rritje nga 3.8% që ishte parashikimi i bërë në fillim të vitit në 2.9%. Rritjet e rritjes e ekonomive të Ballkanit Perëndimor kanë ardhur në ulje në vitin 2019 me një rritje për rajonin prej 3.2% në krahasim me 3.8% në vitin 2018, po ashtu dhe në Shqipëri. Ritmi i rritjes është ngadalësuar, pra parashikimi i tanishëm është për një rritje prej 2.9%. Energjia elektrike po penalizon ekonominë tonë këtë vit, ndërsa rreziqet të shtuara janë edhe kontratat e partneritetit publik-privat, kriza politike si dhe zbatimi ngadalt i reformave strukturore. Pas mbarimit të efektit negativ të energjisë elektrike në gjysmën e dytë të vitit të 2019, po dhe në vitet të ardhshme, 2020-2019, ekonomia shqiptare t'i afrohet potencialit të vetë ekonomik, duke u rritur me mesatarisht 3.5%. Për këtë skenar, rreziqet e poshtme janë të konsiderueshme, siç e thotë edhe titulli i vetë raportit, pasigurit janë në rritje, kryesore mbetet ngadalësimi global. Ndërka ish pas letrës publike të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, përmes së cilës i kërkonte sistemit bankar që të mos financonte PPP-t, përfaqësues të Bankës Botërore kanë deklaruar se kjo është zgjedhje e brendshme vetë bankave. Rikthehemi në studio. Ngërçin e ekonominë reale pas qëndrimit të ashpër të Bankës Botërore vetëm 2 ditë më parë, si përkthehet ajo 4 çështjet. I kemi edhe një herë grafikisht për t'i diskutuar. Do të diskutojmë pikërisht ekonominë reale, atë që ndjejnë qytetarët, faktorët penalizues, reformat e qeverisë dhe masat që duhen marrë. Dhe këto çështje diskutojmë me Zana Guxhollin, është zëvendës rektore në Universitetin Marin Bardeti, ekspert e njohur për ekonominë. Mirë se erdhe. Mbrëma, mirë se u gjeta. Kam kënaqësinë të kem edhe Arben Malaj, është ish-ministër i financave. Mirë se erdha, kënaqësi. Faleminderit. Zona Guxholli, si e ke parë qëndrimin e Bankës Botërore? Ishte i paralajmëruar, ishte i parashikuar, ishte surprizë, sepse personalisht e kam parë më të ashpër se herët e tjera që kam ndjekur konferencat. S'ka ç'të bëj, banka do lexoj ato shifra që i dalin nga përllogaritjet, që ishte i paralajmëruar ky rezultat, është më se i paralajmëruar prej muajsh e vitesh nga të gjithë, nga akademikët, nga ekspertë e ekonomisë, dhe kam idenë që dhe ata që i kanë llogaritur nuk nguronin t'i thoshin faktorët e rritjes ekonomike, pak të egzageruar në krahasim me situatën e ekonomisë reale këtu. Faktorët penalizues janë se Shqipëria nuk ka një model ekonomik të qëndrueshëm, nuk ka një model ekonomik që rritja të jetë një rritje reale, që rritja ekonomike të përkthehet në mirëqenie për njerëzit, që rritja ekonomike të jetë mbështetur në një sër faktorësh dhe modelesh zhvillimi. Ky është problem i vetëm i viteve të fundit apo le të themi i 3 dekadave?
Sepse gjithmonë e kemi vuajtur për një model ekonomik. Shiko, nuk është se modeli është një dhe i pandryshueshëm. Ai është në funksion të një sër faktorësh. Por gjithsesi ka përsëri, domethënë ai ndahet, ka elementët kryesor të tij. Ajo varet nga politikat dhe prioritetet e qeverisjeve të ndryshme. Për shembull, në kohën e qeverisjes son ka qenë një model si ai i Reaganit, janë, i mbështetur më shumë në ofertë. Pra, ul taksat, rrit investimet në mënyrë që të rriten në rroga dhe përpasoj pasaj rritja e rrogave, sjell rritjen e të ardhurave, rritjen e merçënies, që sjell konsum. Në krahasim me modelin aktual si e kis modelin nëse mund t'i themi model këtij tanishmit, se për mua nuk është një model, nëse përpara ka pas një lloj modeli, qeveritë socialiste e kanë pasur prioritetet e ndryshme, taksat më të larta apo etj. Megjithatë, prap ishte një model i cili konsideronte, do të thoja unë, ndryshe nga tani, gjithë faktorët që ndikojnë në rritjen dhe zhvillimin e ekonomisë. Pra, një rritje dhe nga brenda dhe nga jashtë, një rritje dhe nga konsumi, një rritje dhe nga investimet, etj. Zoti Malaj, ajo që unë pash në deklaratën e Bankës Botërore ndryshe nga herët e tjera, se për energjinë elektrike padyshim do ta diskutojmë dhe ishte një faktor i pritshëm që për shkak të efektit pozitiv që dha një vit më parë, ishte ngadalësimi i reformave të qeverisë. Ne kishim dëgjuar gjithmonë një apel nga institucionet financiare ndërkombëtare, Banka Botërore, FMN, BERSH, vazhdoni me reformat strukturore, vazhdoni me reformat se radhe ishin, reformat strukturore janë ngadalësuar. Çfarë tregon kjo? Kemi pasur vëmendje tek kriza politike, tek situata, le të themi në arenën politike dhe kemi lënë disi pas dore ekonominë, apo është ndoshta një konstatim dhe një pyetje që nuk qëndron? Sigurisht që lajmi i rënies së rritjes ekonomike negativ. Nga 3.8 që ka qenë në prill të 2019-s, gati 25% është një qeveria sinjal. Thoshte 4.9 në parashikimet e buxhetit. Unë po bëj një kompromis, nuk u flas për modelin, sepse nuk është ashtu siç thatë, ne nuk rritëm asnjë taksë në 97, po i ulëm të gjitha, dhe ato janë të shkruara, ndërtuam një model ku deshte favorizonim përmirësimin e ambientit biznesit dhe nisëm për herë të parë reformën e ambientit e biznesit, dhe Shqipëria për herë të parë në 97 në përfshin në indeksin e korrupsionit, pasi deri në 96 thuaj që nuk ishte korrupsion në Shqipëri. Këto janë reforma strukturore. Tani le të dalim këtu. Ulja është një paralajmërim serioz. Nuk na takon as ne, as qeveritarëve të justifikohen se kur nuk bie shish Shqipëria do jetë në krizë. Të këndojmë atë këngën, se kemi një përembesa tani, po nuk bubulliu, po nuk vetë të tjerë. Kështu që në këtë aspekt, atëre, meqense nuk do të rrim në varësi të shiut, aq më tepër që sektori jonë i energjisë është 90% i bazuar te hidro, kishim kohë të mjaftueshëm të gjitha qeveritë që të bëshnin disa reforma që ekonomia shqiptare të ishte më konkurruese. Po shikoni për shembull një raport të Bankës Qendrore Evropiane, pse bankat në Shqipëri nuk japin kredi dhe bankat do të jenë një nga kanalet ku paratë e shqiptarëve shkojnë bizneset më suksesshme, është shkalla e lartë e korrupsionit dhe mungesa për shtetin ligjor ose rasti pronësisë. Këto janë elemente të rëndësishme. Janë të kanë reforma strukturore, pjesë e reformës. Tu jap një rast tjetër që para 2 javësh FMN-ja ka botuar një analizë për sektorin publik në Bosnjë. Dhe sektori publik në Bosnjë në këtë situatë që është e rëndon ekonominë e saj dhe sipas përmatjeve ekonometrike shkencore, nëse ai do përmirësohet do ndihmonte rritjen ekonomike në Bosnjë 3% në vit. Shiko çfarë hapësire është. Kështu që a dim ne si është sektori publik këtu? A dim sa keq përdoret? A dim sa keq përdorohet? A dim çfarë ndodh me stafet? A dim sa ikin drejtorët? A dim si qen punonësit? A dim që ka ndryshmëri? Është një pjesë e rëndësishme e sektorit të ekonomisë. Nëse duam funksionimi i administratës automatikisht gjendemi keq dhe detyrohemi pastaj të bëjmë shkurtime në shpenzimet dhe investimet dhe të rritin taksat, të bëjmë që sot atë të çlirojmë rritjen ekonomike, sepse nga të dhënat që ne kemi analizuar edhe në Bankën e Shqipërisë, nuk është vetëm ky tregues. Për shembull, ne shikojmë bilancin e llogarisë korrente. Është rritur deficiti. Rritja e deficitit do të thotë vrasje rritjes ekonomike, aq më tepër që bilanci tregtar, importet janë rritur me 2 herë, eksportet kanë rënë, dhe njëkohësisht dhe kredidhënia nga bankat shkon më shumë për konsum se për investim individual apo të biznesit, do thotë që Shqipëria ka hyrë në një cikël të vështirë, ka hyrë në ciklin e mbijetesës.
Pra qeveria për të mbajtur ekuilibrat... Se reformat janë afat gjatë. Qeverit, ose qeveria në këtë rast, për të mbajtur ekuilibrat makro, që duhet i mbajt, stabilitetin makro dhe atë fiskal, nuk duhet shikoj, si që tha profesori, vetëm deficitin, por duhet i referohet borxhit, në mënyrë që të mos i marri frymën ekonomist, mos i marri frymën rritjes ekonomike, të i krijoj diapazonin. Në fakt, jo pa qëllim... Shiko, rritjet me borxh të lartë, se ne kemi një detyrim për publiku, ne kemi një detyrim për qytetarët shqiptarë, ne kemi një detyrim për biznesin e vendit tonë që dalim në këto emisione. Në mua më vjen që kolegët e partive politike që votohen, hezitojnë të shkojnë në për emisione dhe të komunikojnë drejt për drejt. Kur ka rënje ekonomike dhe pastaj kritikat forta është pak e vështirë strukturore që mos të duken fjalë bosh për shqiptarët, është transparenca me cilën qeveria komunikon me publikun. Duket fjalë, po ajo rrit optimizmin dhe kthen ekonominë në ekuilibra më shpejt se sa kur ka mungesë informacioni. Kështu që në këtë aspekt. Pak e vështirë kur ke rritje ekonomike 2.3 dhe parashikuar në buxhet 4%. Edhe duhet të tregoj gjithë arsyet, një që rritja ishte e fryrë e pompuar nga energjia, nga lojrat e fatit që kanë hikur që s'kan më influencë në rritjen e PBB-s, nga investimet të huaja rastësore të cilat mbarojnë. Kjo që kemi le të themi një planifikim jo realist të buxhetit, sepse ne e dim. Zoti Malaj ka qenë ministër financave. Ju profesor më shumë se sa poste ju digit. padyshim keni qenë në kontakt vazhdueshëm me buxhetet, mënyrët se si hartohen. Për teleshikuesi dim që në periudhën nëntor-dhjetor hartohet buxheti, duhet diskutohet dhe planifikohet në bazë të realizimit të një viti më parë, se sa do jetë planifikimi të ardhurave, shpenzimeve, deficitit pas kolegës të sjarëm kush risku nga rënja ekonomike. Në momentin që efekti energjisë elektrike, dije që ishte një vit i mbarë i 2018 dhe 2019 ishte parashikuar që do të ishte problematik. Madje, në qoftë se do të kem grafikun tjetër të rënjes së ritmeve të rritjes parashikuar nga Banka Botërore, një ndër elementët për cilën u treguan skeptik dhe konservator, institucionet financiare ndërkombëtare FMN dhe Bankë Botërore në parashikimet e tyre, duke parë 3.8% dhe jo 4.1% që parashikonte qeveria, ishte pikërisht efekti i energjisë elektrike. Çka do të thotë që a ishte i përjashtuar ky lloj efekti dhe çfarë ka ndodhur shtesë që ndodhemi këtu? Kur bën buxhetin, në qoftë se i referohemi kohës kur diskutoi buxheti në parlament, parashikimet ishin akoma më optimiste për një rritje 4.9. Megjithse ata që kishin mend në kokë ose ata që janë të fushës e din mirë nga se vinte kjo rritje ekonomike, nga ato dy projektet e mëdha tapeve të energjisë që kanë përfunduar në fakt dhe efekt në ekonomi ka patur edhe kanë pasur dhe lojrat e fatit që Po edhe kjo, duke qenë se qeveria ka një vizion që do e mbyll të lojrat e fatit. Çfarë ekonomie jemi ne? Ekonomia që të ketë një rritje të qëndrueshme, që rritja të përkthehet në mirëqenie, jo vetëm rritje në shifra, ra shi, u rritëm, pushoi shiu, ndaluam, erdhën 2 investitorë, u rritëm 2 vjet, ikën këta 2 investitorët në veram. Qeveria duhet të ndërmarrë reforma të tilla, të cilat të ndryshojnë klimën e biznesit, siç tha profesori, sepse janë njëkohësisht dhe politikat e Bankës Qendrore Monetare. Banka Qendrore në një farë mënyrë e kemi diskutuar shpesh, i ka ezauruar, e ka mbushur. Norma bazësh në minimumin e mundshëm. Ka më efekt çfarë do. Sot në botë këshillohet, po vazhdua me uljen e normave të interesit, ajo do të kthehet në të kundërt. Do ta vrasë rritjen ekonomike. Ka mbritur ke ai nivel tek i cili nuk ka GDP-s është minimal, pavarësisht se normat e interesit janë minimale në këtë moment. Kështu që tërheqja e investimet të huajat dhe të vendit, dhe ato janë shumë të rëndësishme. Prandaj politikat për të përmirësuar klimën e biznesit, politikat nxitse, në këtë moment duhet të ishin, si thua, ata që mund të përdoresh si lev. Politikat fiskale gjithashtu, pavarësisht se ne themi që fiskaliteti nuk luan rol. Më shumë ka mbet administrimi tani që është problematik. Tashti fiskalitetin ne kemi luajtur ul e ngri një ngre nivelin e taksave. Në fakt, unë prap dua të them që politika fiskale e cila goditi biznesin, politika fiskale e cila goditi të ardhurat individuale të atyre që mund të bëjnë një rrogë të mirë, çoi në këto rezultate që i ka tashti qeveria. Zoti Malaj, por apo ndikon dhe kriza politike, sepse ne themi që duam investimet huaja, por ama një ndër kushtet kryesore është stabiliteti politik dhe këtu nuk duket se ka fajin vetëm qeveria. Patjetër. Shiko, faj nuk e ka të gjithë qeveria, po qeveria gjithmonë ka faj. Sigurisht. Sepse votohet në momentin është struktura në kolonat shtetformuese e cila zgjidhet me votën drejt për drejt. Ka të gjithë pushtetin që të bëj reformat e duhur që qytetari që voton pas 4 viteve të jetë më mirë dhe jo të jetë në siklet dhe në paqëntësit. Kështu që ajo që unë do të thoshja te risku politik. Po le të marrim rastin tani për a do hapen apo s'do hapen negociatat.
janë në fakt për ta ndihmuar debatin. Arsyet kryesore sipas Bankës Botërore që po penalizojnë ekonominë janë kriza energjetike që e diskutuam, kontratat koncesionare, efekti tyre të borxhit publik dhe buxheti, pagesat që do bëhen afat gjatë pak në 10-15 vitet e ardhshme, kriza politike që po e diskutojmë dhe zbatimi reforti një ngadalë i reformave që e diskutuam. Cila pikë doni që të vazhdojmë? Negociatat me qenë se niset për të mos ta ndërprerë argumentin. Në të gjitha raportet që kanë bërë kompanitë e rating, një investitor që të vinë në Shqipëri nuk dëgjon çfarë them unë, çfarë thot Zysha, profesoresha, çfarë thot kryeministri, çfarë thot presidenti. Ai ulet në tavolinë dhe janë disa kompani që bëjnë klasifikimin e çdo vendi. Dhe thonë, ky vend është i shëndetshëm nga pamja ekonomike, po ka këto rrisje dhe bëni kujdes. Dhe prapë ato po bëjnë false të ndryshme, prapë është një parantezë sepse ato ju referohen të dhënave të Bankës Shqipërisë dhe të Instatit. Si do që tjetë, ato mund t'i referohen çdo gjë, po përgjithësim për konkluzione kanë tyre. Kështu që. Por ato për shembull kanë përmendur gjithmonë që progresi në rrugën e integrimit evropian është një faktor pozitiv për vlerësimin për ekonominë shqiptare. Tani ne po vetë ngecim prapë. Sepse rritet imazhi që nga takimi kryeministrit me kancelaren Merkel asnjë veprim serioz politik nuk është bërë. A si mund të hapi negociatat? Por kur të dalë raporti i kompanive të rating dhe thotë dështoj, ajo mund të rrisë koston. Një investitor që të vinë në Shqipëri kur ka risк të lartë, kompanitë e sigurimit të eksporteve në shtetet tyre, i thonë ku do shkosh në Shqipëri, po do ma paguash primin, po do që të siguroj unë primi të bën kaq. Kjo është e para. Kjo automatikisht ai futet le të themi në një treg jo shumë konkurrues nëse do të shkonte në një vend tjetër. Ai zgjedh një treg tjetër. Ai zgjedh një treg tjetër ku paguar, ku nuk ka risk politik dhe ai ka fitime më të larta. Më të lartë, të po them. E dyta është që kriza politike ndërsi ka vrarë shpresën. Duam apo s'duam ne, ka shumë shqiptarë të talentuar që duan të ikin për të mirë arsimuar. Po ka shumë që ikin se gjin një vend pune dhe është bërë më lehtë. Kemi një material për këtë. Por ka shumë që ikin se s'kan më shpresë. Rënia e shpresës është nga kriza politike. Sepse zakonisht kur nuk ka shpresë do të thotë që nuk ka dhe alternativë. Sepse në momentin që ke një alternativë ka dhe një gjë psikologjikisht, mund të ketë alternativë, po një njeri që humbet shpresën, që është i paqartë me të ardhmen e tij, fëmijëve të tij, dhe sakrifikojnë më shumë për fëmijët se sa për veten, dhe i shtohen kostot, qoftë psikologjike, qoftë ekonomike, qoftë kostot e ambientit përgjithshëm shoqëror, ai ndihet i rënduar në vendin e tij. Dhe kjo është kriza më e madhe që do jetë si mallkim për Shqipërinë të ardhmen. Një vend që bëhet i vogël do të jetë më i varfër. Kështu që kriza politike nuk është një fjalë goje, se ata zihen, se ata shahen. Puna është për një kohë relativisht të gjatë, mungon zgjidhja, nuk shifet asnjë shenjë, asnjë përgjegjësi për të zbutur sadopak tensionet partijake dhe për të gjetë një pikë të re ku të shtyhet integrimi evropian. Dua dhe një mendimin tuaj, zonja Guxholli, për çështjen e krizës politike. Kriza po materializohet në ekonomi reale, sepse kjo është frika. Sepse fillimisht të paktën nga njëra palë u tha s'kemi krizë, paktën nëse do i referohen deklaratave të kryeministrit, pala tjetër i mëshoi shumë dhe tha kemi krizë, po penalizohet ekonomia, nëse do bëni një vlerësim si eksperte, apo ndjejnë qytetarët realisht, domethënë një peshë të tillë dhe bizneset. Po ndikon vendimarrjen? Po e ndjejnë në një masë shumë më të madhe, nga sa janë pas ndjerë krizat më të dukshme, më të thella, më të rënda që ne kemi kaluar. Dhe kjo është e shprehur në shumë aspekte. Do me thonë, dëshpërimi është i tillë sa ka një lloj pasiviteti. Është ajo që tha profesori, humbja e shpresës. Humbja, vdekja, goditja e shpresës është më e keqja. Sepse ajo të bën o pasiv ndaj situatës që të gjithë ankohen dhe nuk ka asnjë lloj reagimi, ose të bën të largohesh, të gjithë e dim në çfarë lloj formash dhe mënyrash po ndodh sot largimi. Dhe këto ne i kemi Shqipëria, vendi me popullsi më të re, vendi i cili rritej me shpejtësi, ka përfunduar në vendin i cilit po i plaket popullsia me shpejtësinë më të madhe dhe popullsia të rinj ikin pa shpresë. Ku të rinj? Me shkollën që mbarojnë nuk gjejnë punë, pavarësisht shifrave që ne raportojmë që është rritur punësimi dhe është ulur papunësia. Tash kjo është mënyra, mos hym në ato triket e llogaritjes, sepse kur llogariti papunësinë thua që të është ulur, ne e dim shumë mirë si llogaritet papunësia. I papunë është ai vetëm që shkon regjistrohet. Sa nuk deklarohen, sa janë në bujqësi gjysmë të punësuar, sa janë ata që nuk kanë shpresë, që folëm tani neve. Mbijetojnë në bujqësi. Ata të cilët nuk kanë shpresë,
se do gjejnë një punë dhe ikin jashtë, kështu që kështu duket sikur ulet fiktivisht. Që ta kuptosh tamam është sa para shtie në xhep shqiptarët, sa është rritur mirëqenia e tyre, sa punë gjejnë ata, sa ju vlen shkolla që ata bëjnë, pra si është investimi shtetëror dhe i familjes tek ta. Të gjitha këto janë. Kemi material në fakt për mbetur pikërisht në këtë çështje po diskutojmë. E transmeton regjia, rikthehemi në studio. Qytetarët dhe kompanitë e ndërtimit janë pesimist për ekonomi dhe aktivitetin e tyre, teksa situata paraqitet e përmirësuar në sektorët e tjerë. Është ky përfundimi i treguesit të ndjesisë ekonomike për tremujorin e tretë të këtij viti, publikuar nga Banka e Shqipërisë. Keq fare. Gjendja ekonomike dobët. Kemi shpresa po su bën këto reformat siç duhet, vështirë është. Ne për vetë jemi xham. Për ekspertët e ekonomisë, pasiguria e bizneseve dhe konsumatorëve për të shpenzuar lidhet drejt për drejt me krizën politike. Nuk po shifet e vërteta në sy që kriza aktuale politike ka shtrirë efektet e saj dhe në ekonomi, ka një tkurrje, ka një përkesim të besimit të përgjithshëm në ekonomi, jo thjesht për disa kategori biznesesh. Dhe në këto rrethana, ajo që ka duhet bërë është fokusimi i politikave shtetërore, qeveritare, tek klima e biznesit. Përgjithësi ekonomia do të thomi që është në rënje. Që në realizë do më thënë si familjare, si dhe përgjithshme. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, sektorët më optimist për sa i përket ecurisë së ekonomisë janë industria, tregtia dhe shërbimet. Janë këto dhënat e fundit cilat publikohen nga Banka e Shqipërisë dhe Instituti i Statistikave përsa i përket ekonomisë reale dhe duket që ai shqetësim që nëse ekzistonte në nivelin makro e shfaqur dukshëm nga Banka Botërore, po i thënë më herët edhe nga Fondi Monetar Ndërkombëtar, tani po materializohet në ekonominë reale. Është indeksi i besimit konsumator, pjesë e treguesit të ndjesisë ekonomike që tregon që në tremujorin e tretë të këtij viti kemi rënje me -12.3%. E thënë ndryshe, qytetarët kanë pak besim tek ekonomia, në të njëjtën situatë është sektori i ndërtimit, ndërsa në një kat të kundërt, pra optimist janë tre sektorët e tjerë, shërbime, tregti dhe industri. Një tjetër element shumë i rëndësishëm i lidhur me treguesin e besimit konsumator është dhe inflacioni, ai që ndryshe njihet në ekonomi si treguesi që indirekt marrë dhe koston e jetesës në vend. Të dhënat e Institutit Statistikave, kemi dhe grafikisht nëse më ndihmon regjia, tregojnë se ka zbritur në muajin shtator në 1.3% nga 2.1% që ka qenë në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ja ku jemi, treguesin fund 1.3% në shtator ndodhet në minimumin e tij nëse do të marrim në krahasim që nga janari këtij viti ja ku i kemi shifrat. Ndërsa çmimet janë rritur, inflacioni bie, çka tregon tkurrje të konsumit. Këtë duhet diskutoj tani me të ftuarit më njëherë pas publicitetit. Rikthehemi të dashur miq në A2 Business Week, po diskutojmë këtë pjesë të dytë pikërisht të gjendjen e ekonomisë reale. Të dhënat e fundit, Instituti i Statistikave Bankës së Shqipërisë dëshmojnë se ekonomia reale, ajo që ndjejmë direkt në xhepat tana, ajo që përjetojnë çdo ditë, bizneset dhe qytetarët nuk ndodhet në ditët e saj më të mira, ka rënë konsumi në nivelet minimale, 1.3% inflacioni shtator, ndërkaq që ka dhe rënje të besimit konsumatorëve të sektorit ndërtimi, ndërsa sektorët e tjerë kanë një ecuri pozitive. Zëja Guxholli, çfarë po ndodh? Janë më mirë krizë. Shqipëria më në krizë se sot, thash dhe më përpara, nuk ka qenë ndonjëherë. Dhe në fakt çfarë po bëhet sot, ç'po bën qeveria, është po menaxhon krizën. Pavarësisht se nuk e thot, flet me terma dhe gjuhë tjetër. Treguesi i konsumatorit, patjetër që do të bjerë, si nuk do të bjerë, kape me radhë gjithë zinxhirin. Fillon nga banka. Banka krediton me pikatore, sepse të tilla banka janë, të tilla mundësi kanë. Sektor financiar të zhvilluar ne nuk kemi. Këto para biznesi për të zhvilluar nuk ka ku t'i gjej. Kështu që biznesi nuk investon as i vendit as i huaj. Ato të huajt janë histori të vjetra që tashti u mbyllën. Atëherë çfarë ndodh? Ndodh që në xhepat e qytetarëve ka shumë pak para. Edhe paga, ajo aq e vogël sa është këtu kene më e ulta që e kemi edhe të rënkuar, se nuk janë vetëm këto burime që u përmendën, po t'ju referohemi raporteve botërore, ne jemi në fund në çdo drejtim. Kap për klimën e biznesit, kap për të ardhurat për frym në rajon e në Evropë, etj. etj. Pra të gjithë treguesit janë nuk kanë se ku të shkojnë më keq. Ndërkohë shqiptarët konkretisht nuk kanë rrogat e tyre, për 4 vjet janë rritur me mesatarja me 2%, se qeveria i mbajti fikse.
Pra, paga reale në fakt... Në fakt, paga reale nuk është rritur. Po ti pos more më shumë para, si do rrisësh konsumin? Ti po nuk rritë konsumin, si do t'i japësh një zhvillim ekonomisë? Si do zhvillosh sektorin prodhues? Dhe cilët sektori ishin ata që kishim zhvillimin? Industri, tregti dhe shërbime ishin pozitiv. Dhe me thënë ishin me rritje dhe ndikimi këtyre 3 sektorëve që në finale tregusin ndjesës ekonomike për 3 muajor në 3 ishte në rritje. Po, pra, në përgjithësi, shifrat, rritja njërë është anemike, është tejet e ullët që nuk ndikon as një qik në zhvillimin ekonomik dhe në përmirësimin e kushteve t'jetesës, në përmirësimin e të ardhurave të qytetarve. Tjetër, është një vend ku kapitali njerëzor, që është një element thelbësor, nuk po flas për elementet e tjerë që ndihmojnë në rritjen ekonomike dhe që e bëjnë një vend të zhvillohet dhe që e bëjnë që rrisin besimin e konsumatorëve dhe të investitorëve që të hyjnë aktivisht në këtë ekonomi si aktor, të tëra këto janë në pikë të hallit. Qeveria në vend që të punojë, sistemi i edukimit është më pak i financuari dhe investuari që gati përveç qeverisë ne nuk ka tjetër se kush ta bëj këtë. 3% e GDP si shkon për sektorin e arsimit. Sa e kanë vendet e zhvilluara dhe vendet e tjera të rajonit? Pra, sektori... E kanë më të lartë, e kanë më të lartë, ne jemi të fundit. Raporti i afatmesëm, me thënë, dokument, bugjeti afatmesëm për... është plani. Po disa lëviz plani me faktin? Shkolla. I referuar duke 2018-2019 Jo, referuar fakti, se plani asnjë nuk është. Fakti duhet presim. Kemi 5 vite për para. Shkollat, të rinjt, brezi i cili është e ardhmja, dalin me një copë letër, e cila nuk ju garanton atyre punë. Pra, ne duhet të reformojmë sistemin. Ne duhet të reformojmë sistemin. Mund bëhet një orientim, le të themi, edhe i vetë universiteteve, kurikulave drejt tregut punës. Zana, të tregoj një moment se si qeveria jone ka deformuar tregun e arsimit lartë. Është e pafashme, të dhëmë në shpirt, që student e para nuk kanë aftësitë për masë shkencor, por dhe kostot që ka masë shkencor, masë profesional, thjesht për një politikë të gabuar të qeverisë, që të merë në administratë, që ti në administratë hynë nga punojësi nivelit më të ullë dhe nivelit më të lartë me master shkencor. Pikërisht, fakti se qeveria kërkon me master shkencor, qeveria ka deformuar tregun e arsimit të lartë. Ja një shembull konkret. Në asnjë vend të botës, masteri nuk kërkohet si një copë letër që të duhet për të mbushur një kriter kot bosh që nuk e di kush e ka vënë. Ka plot vetëm me bachelor, kur do të bësh kërkim shkencor. Vetëm me bachelor, nëse ti hyn në punë, je njeri që ke cilësitë, kompetencat, aftësitë e duhura, ti mund të promovohesh dhe të rritesh shumë më shumë se me një master dhe doktoratura, të cilat janë vetëm të destinuara për kërkim dhe për universitete. Për te i kësaj, pra, shkollat tona nuk ju japin aftësitë konkuruse të domosdoshme për tregun e punës. Tregu i punës është inexistent, i pa strukturuar. Çfarë kemi ne tregun e punës? Cilat janë vendet e punës që ju ofrohen? Kush është industria që thoni ju? Call center, fasonet e shkreta që po shkojnë poshtë se ju kanë rënë eksportet? Rritja ekonomike e shëndetshme është ajo rritje ekonomike e cila reflektohet në punësim. Aktualisht ne kemi, pas të dhënave nëse mund të regjia të ndihmoj, me grafikun e ecurisë rritjes ekonomike si ka qenë në 2-3 mujorët e parë të këtij viti, thënë ndryshe për 6 mujorën e parë të 2019-s. Qofse në 2018 ne kishim 4.06% rritjen ekonomike, thamë për shkak të energjisë elektrike, ngadalësohet në 2.2 dhe 2.3. Thënë ndryshe në pjesën e parë të këtij viti nuk e kemi më shumë se 2.2% të rritjen ekonomike. Është reflektuar drejt në punës? Qeveria me drejt thosë sipas metodologjisë që përdor ajo dhe institucionet ndërkombëtare ka rënë papunësia. Ne jemi të interesuar të rritet punësimi. Dhe rritja punësimit certifikohet nga ato pagimi lispagesave notative. E para, e dyta. Vërtet mund të jetë ulur papunësia, po për çfarë? Se kompanitë shqiptare nuk po gjejnë më specialistë. Nga emigrimi? Po. Dhe është bënë alarmi dhe qeveria dhe nga mungesa e kompetencave e aftësive, nuk i gjejnë në tregun e punës. Ta marrin, ta trajnojnë, po problemi i parë ne do mbetemi më keq se Gjermania dhe vendet e tjera që janë popullsitë plakura për mungesën e fuqisë punëtore. Tani kjo është nga reforma strukturore. A di qeveria që biznesi shqiptar po gjendet në pamundësi për fuqi punëtore? Ha, qeveria thotë që ka punë, po janë dembel dhe nuk duan. Nuk është e vërtet. Nuk është se janë dembel, por janë të paaft të hyjnë në këtë lloj tregu pune. Plus që vetë tregu i punës
themi të pafë, pse? Të pafë sepse nuk trajnohen ai sa duhen në shkolla apo në kualifikimin e vendit të punës. Dhe kompetencat që janë shumë të rëndësishme krahas aftësive teknike që marrin nga programet kryesore. Ne që jemi në mësimdhënie ka rënë interesi. Ne shikojmë studentin si fëmin tanë dhe dim si ka qenë para 10 vjetësh dhe si është sot. Ka ardhur gjithnjë më tepër një pesimizëm, një formalitet, ta bëj shkollën se më duhet letra. Ndje kemi material për ta ndihmuar bisedën tonë së bashku dhe rikthehemi në studio dashurish. 43% e të rinjve shqiptar duan të largohen nga Shqipëria. Këto janë të dhënat e fundit të anketës të fondacionit gjerman Friedrich Ebert, i cili ka marrë në studim të gjitha vendet e Europës juglindore, ku rezulton se 285.000 shqiptar po planifikojnë të ikin në vitet në vijim. Pas rumunëve me 358.000, të rinjt shqiptar janë të dytët që duan të ikin, të ndikuar kryesisht nga faktorët ekonomik dhe perceptimi negativ i situatës së krijuar në vend. Ku shikoni të ardhmen tuaj? Në Europë. Po, kushtet janë më të mira në Europë. Fëmijët tuaj i keni në shkollë? Shkollë, po. Në Shqipëri? Shqipëri. Shikojnë të ardhmen këtu apo jashtë shtetit? Jashtë shtetit. Këtu nuk ka të ardhmen. As për shkollë, as për gjë. Edhe unë që jam burr i vjetë nuk rri një sekond këtu. Po s'kam ku shkoj. Punoni? Po, punoj. Këtu në Shqipëri? Ja, jaftë, pa letra. Pse keni vendosur të shkoni jashtë shtetit? Po ma mirë, këtu karohet çmimi i lekut dhe ka punë pak. Sipas të dhënave të anketës, të rinj që nuk janë të punësuar, rezultojnë edhe grupi më i prirur për të emigruar. Nuk janë vetëm thjesht faktorët ekonomik mbrapa një lëvizje të fortë të shtuar migratore, por janë edhe faktorë të tjerë që lidhen me cilësinë e jetës, lidhen me cilësinë e demokracisë, të institucioneve, të besimit që ata kanë tek institucionet e vendit dhe tek e ardhmja, tek shërbimet publike etj. Pra, kjo është vërtet një problem shumë shqetësues dhe serioz, e cila është një lloj votimi dhe një lloj reagimi në raport me cilësinë e qeverisjes demokratike të vendit. Rikthehemi në studio, kemi grafikisht edhe të dhënat e Institutit Statistikave Zonja Guxholli, numrin le të themi e shqiptarëve të cilët largohen nga vendi. Nga 2013 në 2018, 38.703 persona në 2018 sipas Institutit Statistikave. Të larguar dhe po të referojmë shifrave të tjera sa dëshirojnë të largohen dhe sa aplikojnë për të larguar në mënyra legale. Shifrat janë vërtet të frikshme. Lëvizjet janë secili gëzon të drejtën të lëviz në një vend tjetër. Lëvizja e lirë, po jo nga dëshpërimi. Kjo është lëvizje e dëshpëruar, sepse jo të gjithë duan të ikin. Është një pjesë shumë e madhe që ikin nga e keqja. Të mos harrojmë që një pjesë e tyre atje nuk vjen direkt në një vend pune. Dhe mos harrosh shkojnë pa dokumenta. Nuk përputhen me aftësitë që ata kanë. Kush ja u njeh shkollën? Cënojnë keq të drejtën e tyre për të pasur një lëvizje të përhershme të lirë. Dhe impakti negativ në ekonomi nuk fillon ditën që ikin, fillon ditën që ata mendojnë që do iki. Kështu që është më i gjatë si periudhë. Dhe ekonomia ndjen më shpejt dhe aty është ajo pastaj që nuk marrin kredi sepse bankat japin kredi, nuk janë ambicioz për shkollë se do ikin, nuk janë ambicioz për të hapur një biznes të ri për ta provuar vendin e tyre. Dhe tjetër, ka pak ose akoma ka nga ata që edhe kthehen, vinë. Çfarë gjejnë në Shqipëri kur vinë? Gjejnë një pagë që se kanë kur të niveleve të atjeshëm, po dhe kur e kanë me kokra, është një numër shumë i vogël që arrin të marri një pagë dinjitoze, se njeriu ndihet mirë kur merr një pagë dinjitoze, jo kur merr ca para të cilat me zori dalin për të mbuluar në një nevojë bazike. Prandaj largohen të dëshpëruar dhe shkojnë këta të rinj që të ndihmojnë familjet e tyre të mund të kapërcejnë ditën. Ndërsa këtu dhe kur të vjen kapitali njerëzor, që është element kryesor, thelbësor që ndihmon në rritjen ekonomike, që ndikon në rritjen ekonomike, ne e taksojmë. Ne rritim taksa dhe po të shikosh taksa progresive, 23% që pagave të larta. Po, mbi pagat e larta, pra ti takson ato që është mendje ndritur dhe më i miri, po. Dhe nga ana dhe po të shikosh këtë taks të lartë e kemi vetëm ne. Kapi gjithë vendet rreth e qark të rajonit i kanë më të ulta se sa tonë taksën mbi të ardhurat individuale. Bile dhe po të shikojmë në vendet e zhvilluara Irlanda akoma 12% e ka taksën mbi të ardhurat personale. Tjetër, ne tatuam fitimin. Ne nuk duhet ja tatojmë fitimin biznesit. Një biznesit të vogël, akoma shumë... Me çfarë do mbahet buxheti?
Buxheti ka mënyra të tjera për të Kjo gjetur. ishte pyetja që u bë demokratëve në Amerikë. Kjo buxheti ka mënyra të tjera për të mbajtur, nëse do t'i japi impetus zhvillimi dhe ti duke tatuar atë i cili për momentin me kalimin e kohës kur forcohet ekonomia, pastaj nuk ka më shumë rëndësi se si do të zgjedhësh, se si do të operosh, siç janë vendet e zhvilluara, se sa përqind do t'i marrësh, por në këtë moment ti duhet t'ia lësh atij kapitalin, qoftë njerëzor, dhe duhet t'i krijosh mundësinë që ai të rrisi pagat, që ai të mund të paguaj mendjen, të paguaj kapitalin njerëzor. Pra ky kapital, përveç se nuk ka trajnimin e dur, përveç se nuk ka edukimin e dur, po dhe në një tektuk që e ka, vjen këtu dhe sharrohet, dhe ai ikën nga syt. Pas letrës që te deputetë i dërguan në Parlamentin Evropian, kolegja është e nënta dhe unë do të respektoj. Mos kam qenë kur ministre, për fat të mirë apo të keq nuk e di, dhe kur nuk kam qenë në jetë si grua, për fat keq nuk. Jo, nuk është ashtu. Nuk jam feministe. Jo. Unë si profesori ekonomik si zhvillimit di. Unë e quaj po, është e Barazia vërtet. gjinore dhe promovimi i njerëzve të mençur nga komuniteti tjetër quhet një nga rezervat e papërdorura nga vendet zhvillim. Po të ndalemi te kjo që kemi sot dhe që kanë interes shqiptarët. Jo, unë them që gratë vërtet, se në shumë zona janë të nënvlerësuara dhe të keq trajtuara, po unë them që Aurora kërkon një kompromis për kohën. Që të dy palët të kontribuojmë te qytetarët. Në kohën tonë, unë them që ti je grua është privilegj dhe duhet të arrish me zotësi, jo sepse je grua. Personalisht jam kundër diskriminimit edhe kur është pozitiv. Unë kam qenë i kënaqur që kam shërbyer si ministër financave vendit tim në periudhën më të keqe, kur u do Shqipëria dhe kaloi në konflikt civil dhe lam në rezultate më të mira të rritjes ekonomike, të deficitit të ulët dhe borxhit publik. Çfarë masazh duhet marrë? Ministri i Financave ka 3 indikator për cilët përgjigjet para votuesve të tij. Çfarë masazh duhet marrë? Jemi në këtë lloj situate. E para dhe mbi të gjitha. Duhet një paqe sociale që politikanët tanë nuk janë gati ta bëjnë. Që të konkurrojnë me të gjitha vendet për sa i përket politikave ekonomike. Jo burokraci, ta bëjnë shpirtërisht. Që në vend që të grihen për ditë, të zihen, të gjejnë fjalët më të pista për të përdorur me njëri tjetrin në parlament në debate, të marrin përgjegjësinë ta qeverisin këtë vend, sepse është në pikën e tij më të dobët. Nuk po them më të keq, po më të dobët. Kështu që në këtë aspekt. Dhe pastaj nëse do ndryshojë ambienti përgjithshëm social, shoqëror, krijojmë premisa pastaj që të ketë më shumë fokus te reformat. Nuk duhet ta lëmë ekonominë tonë të jetë varur nga faktorë sporadik, nga shiu apo nga një investim apo nga droga apo nga Po ndalem te kjo. Se harruam këto. Por a mundet që një qeveri brenda një mandatit vetëm të bëj pikërisht le të themi këtë ndryshim të modelit ekonomik? Se ju e dini, investimet në sektorin energjetik nuk bëhen për 4 vjet. Nuk ka nevojë për një debat për reforma për sektorin e energjisë, nuk ka lidhur për 4 vjet. Reforma e parë ose strategjia kombëtare e energjisë elektrike ka bërë çdo qeveri. Problemi është këtu që çdo qeveri fillon pikën 0 dhe pastaj ne mbetim aty ku jemi. Kështu që nëse një qeveri ka vullnet, që ditën e parë që vjen pushtet, 4 vitet i mjaftojnë të vë kolona të mira për të ardhmen e vendit të tij. Pastaj sa ato hidrocentralet tonë e krijuan e fryn këtë rritjen ekonomike, se energjinë e prodhuan ata pavarësisht. Tani, domethënë ju bën derin dhe tani nuk e di tonat tuaja, unë mendoj që ekonomia shqiptare nuk është ndarë me thik që kjo qeveri e bëri kështu dhe kjo. Ne kemi pasur sëmundje shtetformuese që janë prezente në çdo qeverisje shqiptare. Ti ndave vetë, unë qeverisjen tuaj, domethënë se jemi në forca të ndryshme. Unë bëra ndarjen kur e nda ty që thatë në erdhën dhe ulëm taksa dhe reforma Reagan. Po të futem debate ideologjike do ta lodhim shikosi. Le të rinë te debatet shqiptare. Pra, problemi kryesor këtu nuk është thjesht paga. Problemi kryesor të lutem. Problemi kryesor i atyre është që ata nuk gjejnë respektin që u takon në vendin e punës, qoftë në sektorin publik, qoftë në sektorin privat. Pra ne nuk e kemi kulturën që ta respektojmë atë që di më shumë dhe ta përdorim atë për sukses. Suksesi aty shkon te suksesi kur është sektorin publik, te qeveria dhe kur është në sektorin privat. Se problemi nuk janë vetëm në sektorin e qeverisë. Janë në kulturën që ka sektori privat. Janë në kulturën që ka sektori privat ose individi në raport me para, në raport me kursimin, në raport me investimin. Pra janë njësoj gjërash. Po le të rinë te kolonat kryesore. Kolona kryesore në cilën shteti ecë më mirë dhe kështu ka nesur gjithë shtetet në botë, është funksionimi i shtetit ligjor. Ai pastaj është i materializuar, ku realizohet më mirë, që nga prona, që nga ndarja, balanca, respekti pushteteve, që nga sektori privat, që nga niveli korrupsionit, që nga cilësia e shërbimit të arsimit. Shteti duhet fitojë respektin e qytetarit që voton. Dy rrugët më të mira për ta fituar është arsimi, se shkon çdo fëmijë dhe shëndetësia. Qofse në këto nuk ka reforma konkrete në momentin që qeveris vendin, ti që aty e ketë vështirë të fitosh respektin që për çdo reformë që thuaj ti qytetarit të respektojë.
Pastaj këto që ndryshojnë drejtorët e tatime në çdo 3 muaj, në çdo 6 muaj, të doganave, ministrat, personat kryesorë që duhet qeverisin vendin. Çfarë tregon? Tregon mungesë stabiliteti në administratë. Tregon spontanitet. Tregon që ti vë militant. Tregon spontanitet, gjithë tjerat pastaj. Masat, zonja Guxholli që duhet marrë qeveria, nëse do ta rekomandoj në këtë situatë që kemi, në këtë lloj problematikash, në këto vlerësime dhe parashikime. Ne problematikat i kemi, po të rrim, duhet ne dimri ti numërosh. Tani duke ndetur themi haruam të themi këtë. Por kryesorët, unë do të thoja që po, është e vërtet forcimi i shtetit i administratës, rritja e transparencës, prona private, sistemi i edukimit dhe ai i trajnimit që duhen forcuar që të përmirësojmë tregun e punës. Një element i rëndësishëm e administrata publike. Një vend që nuk ka administratë publike nuk mund të zhvillohet. Spontaniteti, mungesa e parimeve, keqpërdorimi meritokracisë, mbështetja të shokëve dhe të miqtë, kostot e mëdha jo vetëm buxhetore, po dhe të pafësisë, janë bërë një shqetësim vetëm për qeverisin e Shqipërisë. Ka një përkeqësim të administratës publike në raport me detyrimet që ka. Administratat publike kanë bërë tranzicion nga sistemi për shembull, nga sistemi nazist në një sistem demokratik, nga sistem fashist demokratik. Është në të gjitha nivelet pjesë në funksionimit të administratës. Të që mua më thonë kolegët e mi dhe që janë dashamirës është që po ishte nivel qendror një herë, në niveli më poshtë. Prandaj dhe ka mungesa strategjish, mungesa politikash të qarta, mungesa teknikalitetesh dhe reformash, po të ishte një administratë profesioniste dhe po të ishin njerëz të përkushtuar për të arritur vërtet rritjen ekonomike të përkthyer në rritje mirëqenie, kjo nuk do të ndodhë. 2.2% kemi aktualisht, 2.3% tremujori i dytë. 4 është qeveria. Sa pritet të arrijë deri në fund vitit? Kjo se do bësh një parashikim. Parashi u rrit. Sa parashikon? Gjithsesi, në një vlerësim të përgjithshëm, sepse nga kjo do të çfarë vlerë ka ajo që do themi ne, kur në jetën e përditshme të shqiptarëve, vati 3.4 apo vati 2.9, nuk ka asnjë ndryshim. Po, ndikojnë të treguesit e tjerë, ta ardhurat shpenzimet, fillon pastaj tek pjesa shërbime, rroga si rritet, shkolla si rregullohet. Më trembë rënia e rritjes ekonomike dhe kam një mesazh edhe për qeveritarët e vendit tim, sepse do na ndodhë që ka ndodhur disa herë, edhe përpara. Për të fshehur mos realizimin e të ardhurave, se duhet shkojnë në parlament. Këtë po them që do detyrohesh të bësh ndërhyrje të tjera. Do shkurtoj shpenzimet dhe investimet, po në mënyrë sporadike. Po kjo nuk do t'ju mjaftojë, do jemi këtu. Çfarë do bëjnë? Nuk do rimbursojnë TVSH. Çfarë do bëjnë? Do i marrin paradhënie para biznesit. Çfarë do bëjnë? Do rrisin borxhin ndaj nuk do paguajnë faturat. Të gjitha këto që po them unë, këto janë para që duhet ishin ekonomia. I themi në ekonomisë kërkesa agregate, kërkesa përgjithshme. Nëse s'ka para të përgjithshme në ekonomi që të bëjë mallë dhe shërbime, ti me këto reforma nga paniku që ka rënë rritja ekonomike, ti do ta vrasësh ato me këto masa administrative. Prandaj është më mirë që qeveria të bëjë një buxhet suplementar, do shkurtoj këto, të komunikojë drejt për drejt me publikun, nëse i duhet një kufi më i lartë sepse është rasti i energjisë elektrike, le ta marr, por nëse do bëhet me detyrimet prapambetura, me detyrimet të fshehura, me do rikthehemi si normalen pastaj detyrimet e prapambetura në vitet e fundit qeverisë Berisha. Detyrimet e prapambetura. Po shkrahasojmë këto të tani. Po them në logjikën e të GDP-s ishin atëherë, nuk e di sa do vjen tani. 15, po hajde. Nuk e di, nuk mund ta abuzoj. Të gjithë ne gjithmonë vazhdojmë akoma fajin e ka Berisha. Jo, po them, 7 vjet që ka ikur nga pjesa e dytë ishte e keq. Sash për detyrimet prapambetura do rikthehet pranë në logjinë e tij vështirësi. Është e kthyer ka fondi monetar mos e një vit që vërtet e ngrezërin. Shlyeni detyrimet sepse shifrat e tyre janë shumë të larta. Sondazhin për të parë se si është votuar deri më tani, për të parë se si e mendojnë qytetarët shqiptar, a është në fokus të qeverisë politika ekonomike dhe ekonomia në tërësi, veçanërisht pas kritikave të Bankës Botërore. Ja kur sondazhi, pas kritikave të Bankës Botërore, a janë politikat ekonomike në fokus qeverisë? 26% atyre që kanë votuar mendojnë po, 74% mendojnë jo. A jo janë politikat ekonomike në fokus, apo jemi vetëm tek politika, tek kriza politike, tek negociata, tek... Unë jam ke kjo e dyta. Nuk ka njeri në mend as të ndërmarr politika ekonomike, kur e tha profesori, ata nuk ka në mend as të bëjnë një dy hapa drejt asaj që t'i krijojnë përshtypjen Evropës që ne ato që na i vinin në pasi dobësi, po përpiqemi të rregullojmë. Kështu që merrem me mend këto. Këto do t'i bien shkurt siç tha profesori, do zhysin akoma më tepër ekonominë. Unë besoj që përgjigjja është saktë në diagnostikimin që i kanë bërë e para kolegët shqiptar, sepse
Fëmënë dhe Banka Botërore thotë ato që ne themi para vëndi. Por ka statusin e tyre. Marrin tjetër që i certifikojnë, pastaj marrin tjetër vlerë. Të gjitha instruksionet tregojnë që ka ngecje të reformave strukturore. Dhe kur ka ngecje të reformave strukturore, nuk ka fokus ose eficiencë në politikat ekonomike. A janë të dyja bashkë, apo është vetëm njëra, këtë mund të sqarojnë kolegët e maxhorancës. Zoti Malaj, zonja Gurxholli, unë ju falenderoj që ishit në A2 Business. Faleminderit dhe ju të dashur miq që na ndoqët. Mbrëmjen e sotme në A2 Business Week bashkë jemi nesër, miropafshim.